Gjatë ditëve të fundit, temperaturat në nxero kanë bërthyrë Evropën, të cilat janë më të ulta se mesatarja e stinës. Evropa e verilindore po përjeton të reshrat më të mëdha që mbahen më ndonjëherë, ku në Republikën Ceke temperaturat u ulën në minus 27 gradë Celsius. Dëbora e madhe dhe ngricat kanë shkaktuar dëme në shumë shtetet e Evropës, duke bllokuar aeroporte, akse rrugore dhe shumë fshatra në një pjesë të madhe të Ballkanit, ku reshjet kanë vazhduar për disa ditë me radhë. Veçanërisht në Serbi, moti I acartë ka shkaktuar izolimin e mira njerëzve në disa qarqe të vendit, ku ushtria ka përdorur mjete të rënda për të ardhur në ndihmë personave. Vala e të ftohtit ka sjellë dhe viktima, ku nga burimet zyrtare bëhet me dije se deri tani 35 persona kanë humbur jetën, disa nga frontet e ftohta kanë prekur edhe Evropën perëndimore, ku në gazishullin italian moti I keq ka paralizuar pjesën veriore të saj. Në të njëjtat kushte me vranësira dhe reshjet dëbore ndodhet edhe pjesa jugore dhe lindore e Mesdeut, duke u shoqëruar me shi dhe stuhitë. Meteorologët parashikojnë se ende do të ketë hyrje të fronta të ftohta nga Rusia dhe Siberia gjatë fundjavës.